Andy? Nuk prishet ai pallat, le tash. Mos e bë të murin aty ai. Nuk porta hyrse rrugës Ignatia. O, le të prishet muri dhe të bim rehat të tërë. Okej, okay, ja. Hajde tash. Ja ku ishte muri? Ku le të prishet? Xhenë se nuk ekziston muri. Ai lëshoni murin bizantin si lopa bajgën lart e poshtë. Ja, tash e bukur. Ore, jo se më thot. Jo për gjë po të flej Van Gjushi nëpër komshi tash. Jo çu shumë apo. Ka ngjeva Gjushi tash me këto probleme që ka, ja. Për këtë murin këtu. Vetëm për kaq të murit këtu. Hajde, hajde budallige. Ka 10 vjet më shkruaj një kirje nga Greqia. Po. Një zotria ti thotë, kjo metroja e Greqisë së Ajmiri ka 10 vjet që nuk bëri dot. Po. Se gërmo vjen një muri në pritje punime, rregullohet muri, gërmo prap vjen një muri në pritje punime. Ka 10 vjet. Ja, 10 vjet. Ne nuk dorëton se vjedhin lekët. Një soi.